Këshillohet në ana tjetër të kalohet në rrugën e arbrit lirisht të gjithë hajdeni në mat, në klos, në dibër, bëni turizëm, mos ikni nga qafësha, hajdeni në Kjo para, ngerin të dosja. Bëni shikë për murren, për mat. Unë mendoj që SPAK është i kursyer, edhe kam pyetur, SPAK është kursyer jashtëzakonisht me Belinda Ballukun. Për mua Altin Dumani është njeriu që po e mban dhe ka mbajtur me frenadore Belinda Ballukun që mos shkonte me mas sigurie të rëndë. Sepse me Erion Veliajn e zbatuan sepse tani këtu dyshojun që është Edi Rama që kontrollon SPAK-un apo është vendimarrja. Akoma. Më le ta shoj dyshimin. Më le ta shoj dyshimin. Sepse debati është shumë i pastër, shumë i qartë. Në dosjen Veliaj SPAK shkoi e mori Erion Veliaj në zyrë, që për faktet që ne kemi parë 1, 2, 3, Erion Veliaj nuk është fajtor deri sot ende, presumohet është i pafajshëm. Aty s'përmendet Veliaj, përmendet shoqja, faj Veliaj është për dosjen Balluku, ku ajo është e faktuar sipas bisedave dhe kontekstit që ka marrë pjesë në parasaktimin e fituesit në garë. Ka ndikuar në marrëveshjen që janë bërë me turqit. Belinda Balluku ka ndërhyrë që të ndryshohen kriteret e fitimit të tenderit. Kjo është e faktuar. Te Erion Veliaj nuk kemi të faktuar. Dhe këtu unë dyshoj që pse themu që po e mban Altin Dumani dhe qoftë edhe Edi Rama me frenadore, sepse me këto që ka, juristët thonë që do të ishte me arrest shtëpie. Tani çfarë frikson Altin Dumani? Një pjesë e ekspertëve juridik apo të gjithë juristëve më thonë këtë gjë, që SPAK trembet që po ta çojë kërkesën për arrest, Rama nuk do ta kalonte. Pra e vetja mënyrë që pra ka përdorur një zgjuarsi, një teknikë të zgjuar që e ka pezulluar nga detyra, pra aktualisht Belinda Balluku është me arrest shtëpie. Pra, nuk kryen dot asnjë pozicion publik. Asnjë funksion publik, nuk e kontrollon dhe nuk e ka më, pra nuk shkel më në zyrë sot. Belinda Balluku është jashtë funksionit total. Dhe duke qenë jashtë funksionit, ajo nuk mund ta përdorë më zyrën dhe besoj që provat që duheshin pastruar i ka pastruar dhe nga shtëpia. Dhe një Belinda Balluku e mbyllur në shtëpi do të ishte më mirë të ishte mbyllur zyrtarisht, por SPAK-u ka përdorur teknikën e bllokimit sepse i trembej që Edi Rama nuk do ta lëshonte. Pra nuhatja politike e SPAK-ut ka bërë që ata prokuror apo dhe Altin Dumani vetë të mos kërkonin direkt arrest me burg ose arrest shtëpie. Pezullimi është de facto arrest shtëpie. Sepse nuk shkon më mund dalit pi kafe, por nuk shkon më në zyrë, nuk ushtron funksionin. Mund të pezulloj Ramën, se këtu që është gjithë debati. Ai ta bëjnë juristët, jo ne. Unë nuk përfshirë në debat juridik. Jo, po politikisht për mua SPAK-u është treguar, për mua kjo është ideja. SPAK-u për mua është treguar i butë. Nuk duhet tregoj kaq i butë. Nuk duhet i bllokonte pasaporto dhe për herë të parë ka ndjekur një kleçk juridike që e ka pezulluar, jo për zotëri, nuk njeh jurisprudenca shqiptare nuk njeh pezullim. Njeh arrest me burg, arrest shtëpie, njeh pezullim, njeh është treguar i butë apo ka një skenar për të shkuar te kryeministri në të pezullimit të kryeministrit nesër. Të shkosh te kryeministri do duhet shumë kohë, sepse kryeministri është i mbrojtur pothuajse me të gjitha mënyrat që të shkosh te kryeministri. Për sa kohë është në detyrë si kryeministri? Po pse jo zëvendës kryeministri? Jo, pra se është tjetër gjë zëvendës kryeministria. Zëvendës kryeministria këtu më thash është një debat që ha gjatë ky tjetë debat juridik, sepse do të ulesh juristët në arti bashkë me tjerët dhe ata të zbërthej. Unë nuk përfshihem fare. Unë them pse SPAK nuk e çoi Belinda Ballukun me arrest shtëpie. Pse SPAK se ka imunitet Po të lutem pra, nuk e kam këtu, unë e di shumë mirë këtë. Se kërkoi parlamenti. SPAK nuk shkon me fletën e arrestit që Altin Dumani e ka të firmosur në zyrtar dhe nuk ja çon parlamentit. Pra unë këtu dyshoj që sa i pastër është qëndrimi i SPAK-ut. Pse SPAK-u fluturoi me Erion Veliaj me vrap hajde ti se ndryshe. Cilat janë papaskenat e kësaj, Elmer? Unë dyshoj që sepse Erion Veliaj e kishte çfarë kishte Erion Veliaj? Çfarë prove do prishte? Po duro. Çfarë nuk është çështja e provave, është çështja e akuzës. Nuk të gjithë që janë akuzuar për korrupsion pasiv apo aktiv, të gjithë janë arrestuar me shtëpi apo me burg. Pse nuk e ka? Kjo e ka akoma shkeljet barazisë si ka mbaruar rrethimet e tjera i pasurisë që do rrihet edhe kjo që ka marrë. I pasurisë është më vonë. Po jo pra nga kjo del. Për korrupsion thotë. Tani dhe çfarë i ka lejuar jurisprudenca që theti se ekziston dy gjëra që i ka lejuar. Pasaportën dhe pezullimin nga detyra i ka bërë. Kur të nëse ja thelluar rretimet që në dinin time, do t'i çojë dhe kërkesë
për masa më të ashpra. Por e kërkesa do shkojë shumë shpejt. Nuk ka dosja tjetër se çfarë të thonë që është një dosje që po i mbyllen afatët është për Ballukun kjo e supervizimit. Kjo është supervizimi. Po për tunelin e supervizimit. Supervizimi është tjetër gjë pastaj. Supervizimi jo është përsëri për Ballukun bëhet fjalë. Po. Supervizimi. Për tunelin. Po. Supervizimi bëhet fjalë për kompaninë. Për ato që zuri në goja ai, pse s'janë këto, pse është për është greku, greku. Pse është vetëm beton dhe pa çelik, historira këto. Shikoj çka ka ndodhur. Unë mendoj që SPAK është treguri kursyer për një arsye tjetër. Shikoj çka ka ndodhur. Tenderi i tunelit ose tuneli në tërësi është shëndetëtuar i gjithë pa leje. Pra, të gjitha procedurat ligjore nuk janë kryer siç duhet dhe këta i kanë shkuar para disa ditësh apo para disa javësh, që t'jem kështu më i afërt me kohën, Adelaida Rokos, e cila është drejtoresha e AZHT-s, Agjencisë Shtetërore të Territorit. Dhe zonjës i kanë kërkuar që ajo të firmoste lejen e tunelit Llogaras si ku ishte dhënë leja në kohën para 3-4 vjetësh, ndërkohë që Adelaida Roko ka firmosur lejen në ditën që i ka shkuar në zyrë. Pra ka hequr përgjegjësinë nga vetja dhe në momentin që ka shkuar leja, ajo ka firmosur lejen. Pra, bëhet fjalë për një lejë të firmosur. Kjo është zyrtare kjo që po them unë. Pra, leja e tunelit Llogaras mban datën nëntor 2025 apo tetor 2025. Pra, ndërkohë që punimet janë kryer herët. Çka ka ndodhur gjë tjetër që është detaj të tunelit shumë i rëndë. Për shembull, kur është lidhur kontrata me koncesionarin për ndërtimin e tunelit, një javë më pas duhej lidhur kontrata edhe me mbikëqyrësit, me Walter Begaj, me atë grupin e Vizberberit. Dhe çka ka ndodhur? Këta zotrinj kanë filluar punimet më vonë se të bëheshin pagesat. Pra, kanë kryer pagesa, nëse punimet do të nishin tetor, këta në tetor kanë nisur pagesat dhe në mars kanë nisur punimet. Jo, ka nisur pagesat, pra ka nisur punimet më herët para pagesave. Ky është një tjetër skandal. Dhe unë duke njohur këto detaje them që SPAK çfarë po bën, kush po e frenon. Dhe unë mendoj që Altin Tumani është treguri kursyer. Unë po them të njëjtin gjë. Janë bërë pagesa para se të bëshin punime, zotri. E qartë. Pra, në thesar duhet kalosh fakturën, pastaj thesari i shtetit kalon pagesat për volumin e punimeve. Në rregull, janë kryer pagesa para punimeve. Është në dosje kjo. Pra edhe unë tani pres Altin Tumani më thotë mua që unë po e bllokoj të zonjën këtu. Jo, pra unë ka një kresë juridike, dhe unë mendoj kush është njeriu që po thua që nuk ka një skenar, po thua pas kësaj. Skenar ka një skenar. Po më lë të dyshoj pra skenar se ja të kemi faktet. Ja ti ballafaqojmë. Nëse kolegët këto fakte për shembull nuk i kanë lexuar, ti marrin të mirëqenia se unë i kam informacion. Hajde diskutojmë këto fakte. A shkon apo s'shkon në burg? Tuneli pa leje pra. Pra, ti po thua në një farë mënyre që SPAK po tregohet shumë i butë me Ballukun. Ministria apo ARSH-ja e institucione tjera që merren me këto procedura. Në të gjitha procedurat të cilat se zonja Balluku mund të jetë e hetuar apo nën akuzë vetëm për pjesën e parë të lojës që ka ndikuar tek fituesi. Nuk është kjo. Tek gjithë procedurat e tjera pastaj mund të jetë kreu ARSH-s dhe ARSH-ja që merr dorëzim tunelin. Nuk ka lidhje fare. Se nuk e merr Belinda, e merr ARSH-ja tunelin. Është kontraktori direkt i gjithë marrëdhënies kontraktuale me kompaninë që do të ndonte tunelin dhe ata që rrjedhin prej saj. Mbikëqyrësin, kompaninë mbikëqyrëse dhe kompaninë supervizimi. Mund të jetë përgjegjës ata. Jo, ajo detyrimisht është zonja në fjalë. Është e përfshirë ajo në të gjitha bisedat. Ajo nuk është vetëm nuk paracakton fituesin kur do vit tuneli. Është e përfshirë kur thotë s'ka nevojë mos vendosni çelik, s'ka nevojë ku diun bëni këtë, s'ka nevojë. Qoftë është kështu? Logert. Kompania, marrëveshja. Se di më, nuk e kam lexuar. Marrëveshja midis palëve deri përgjegjës ligjor. Përgjegjës ligjor i drejt për drejt është sekretari i përgjithshëm, i cili është kjo zonja harrova mbi emrin. Viola Axhi Ademi, pra përgjegjësi direkt, ndërkohë ku është përgjegjës Belinda Balluku ligjërisht sipas ekspertëve, te firmosja e kontratës. Ajo ka qenë në dieni dhe ka firmos kontratën me gjitha këto shkelje. Pra ka firmosur kontratën e ndërtimit të tunelit Llogaras. E ka firmosur Belinda Balluku drejt për drejt. Po krimi është kryer sipas asaj që thua ti. Pasi është firmos kontrata, pse në kontratë nuk thuhet që do bëhet tuneli pa beton, pa çelik apo. Ajo ka qenë në dieni të gjithë kësaj gjës pra. E thon mesazhet. Po është në dosje, është në dieni më të gjithë, është në dieni, është në dosje çështja. Është në dosje. Po ajo e pranon që jam dieni që s'po bëhet. Ka një gjë. Apo thot prokurori se ka një diferencë pra. Kur unë lexoj mesazhin që ajo i thot fike sistemin, flit me këtë, flit me atë, aty është taze.
Dhe unë marrë dhe shoh çfarë ka thënë zonja dhe çfarë ka ndodhur në terren. Përputhen po, atëherë ka vepër. Dëgjoj të thua që ajo ka qenë ndjeni se ashtu mendon prokurori, po nuk ka komunikim aty që kjo thotë që nuk ka nevojë për hapje futja tunelit pa hapur. Të bëj një pyetje aty, a mund të bëj dokush në redaksin tënde një lajm pa dijenin tënde? Askush s'mund ta bëj. Po të flas për ligj, jo për moral. Ajo mund ta ketë ditur, nuk po them. Ligjërisht është personi përgjegjës. Po ka prova pra, po ti them. Po prova këto që thash unë janë prova që marrin dhe japin dhe ndikim ligjor dhe zonjës pra. Edhe Balluku ndikohet penalisht për këtë që ka bërë. Pra, merr përgjegjësi ligjore edhe për këtë ajo, edhe për këtë që ka bërë. Pra, po thua nuk kemi përballë një skenari të SPAK që po tenton le të themi të rrëzojë qeverinë, se këtu duhet dalim se kjo është e tepruar thuash në këtë mënyrë se më thonë ardhallosin publikun po jo më s'ka lidhje. Nuk ka lidhje fare. Për mua SPAK-u pyetja më e madhe këtyre ditëve është çfarë po ndodh. Ti ke po dëgjon Batona Xhiun. Jo, apo shkon goditja e SPAK-ut deri te të dëgjosh Batona Xhiun është një lloj si të dëgjosh çipën në krau tjetër. Po flas për një mendim serioz. Ore se dhe mua bëri përshtypje pyetje. Po kjo pyetje ose edhe pyetje të tjera edhe nga krau i kundërt ose edhe opozita shtrojnë gjithandej. Ore, po ky opsioni që SPAK-u po bën punën e vet. Nuk po bën siç duhet pra. Nuk qëndron? Nuk po bën siç duhet. Po lërë më tjetër që bën siç që s'ka agjend politike se patjetër duhet të kishte një agjend politike. Ore, po bën punën dhe pastaj se si reflekton kjo në balanca politike në për pushtetin. Si po bën punën? Nëse kërkon pezullimin dhe nesër kushtetuesja ja lejon që të kërkojë dhe pezullimin e një funksioni tjetër kushtetues siç është kryeministri, nesër bllokon qeverinë, të rrezon qeverinë. Po, si e rrezon qeverinë? Sepse do ta rrezoj apo sepse e ka kapur? Ama kupton thelbin. Po, dakor, nëse qeveria është organizat kriminale siç them unë, patjetër që do shkojë aty. Me pezullim, pa pezullim. A jemi te kjo sa kohë që nëse nesër për shembull vjen kryeministri Arbra Galliu, njeri i pastër, me një qeveri fantastike, dhe një prokuror i SPAK-ut i teket ajo që stuhet dhe thot ma pezullo pak këtë, se jam duke hetuar për ato toka që ka fol me Viz Berberin, për shembull, ne ngelim pa qeveri se i teket një prokurori, siç po ngelim pa kryetar bashkie se është tek një pra, mendoni pak dhe kështu, jo më ti e di çdo popull jo pol, se ti je mjeshtër. Ti je mjeshtër i gjakut në këtë vend. Ti e marr me kronikën gjithë jetën. Ti e di që populli vdes që nga gazetat e verdha për gjak. Dhe ti i hedh vetëm ushqim. Populli shqiptar ata politikanë mos abuzoni, prit një sekondë se dua. Është sankcionuar kushtetut kur preket. Nuk erdhi mirë që thash organizatë kriminale. Dëgjoj. O po se ka me mua, po lere ta mbaroj. Kryeministri të shkojnë në burg. Ta kapin nesër kryeministrin. Ti thon prit ke një bisedë. Sa është në detyrë nuk shkon. Në detyrë nuk ta çe. Kushtetuta thotë është i mbrojtur. Almer, nuk çe hallin e kryeministrit o Almer. Merë rezultat. Të betohem, ma nxirr pak atë për pezullimin, për pezullimin. Të betohem, as qoshja nuk më hapër as për kryeministri as për ish-kryeministrin. Po them vetëm këtë, që është e rrezikshme dhe e kam super sinqert. Në momentin që nga kjo dëshira e madhe për të qenë populist, për të dhënë popullit atë që do, që kjo klasë politike është e gjitha për burg. Themi që çdo politikan ose sa herë prokurori thot diçka, duhet thjesht zbatuar dhe të shkuar atje. Kjo është e rrezikshme sepse nesër lere këto alibira. Jo nuk është alibi, e fikim parlamentin, jam se po bëjmë diskutim me Almer. E fikim parlamentin, nuk kaq na duhet. Kot ngre dorën për këshillin. Jo. E fikim, majm vetëm SPAK-un dhe i themi SPAK-ut, na zgjidh sa po se qeveri, po e zhdukim alternativën politike dhe lëm gjyqësor. Po jo mos zotri. Ore ju i bëni çort pastile. Dëgjoj. Po më lar një këtë tip replikën time. Njerë, dëgjoj. Kjo lloj propagande që ngjan si propaganda, nuk është logjika. Po lere të tani të ta, unë quaj. Ja të ta them pse është propagandë. Njerë ti thua populli kërkon gjak, kërkon nga këto gjëra kështu. Unë po të them të kundërtën. Populli kërkon drejtësi. Një. Drejtësi të munguar 35 vjet, edhe për këtë është i uritur. E dyta.
E ke me ligj, dëgjoj sekond, dëgjoj. Dallon do drejtësinë. Më lere, jo, ti e dallon. Ka me plasën burg politikanin. Tani, jo. A ka politikan të ndershëm? Dëgjoj sekond, janë gjykatat që e verifikojnë që është drejtësia. Gjykatat prapë. Tani, jo në këtu. Dhe e dyta. Ti tani Juve Kastile, e ke parasysh domethënë e çoni këtë që Belinda do prit se do ta lexoj. Që Belinda, dëgjoj një sekond, do ta lexoj pastaj. Që Belinda zëvendës kryeministre është e njësuar me postin e zëvendës kryeministrit dhe të ministrit. Po funksion kushtetues mos kryeministri, ministri. Belindën ata nuk e kanë kapërcyer të drejtën atë tagrin që jep ligji sepse nuk e kanë hequr nga deputete që është zgjedhur. Kanë hequr Belindën nga zyra që po hetohet. Dhe ai, Edi Rama, si që nxjerr nga xhaketa emrat e ministrave. Po kryeministri nesër më. Edhe kryeministri molla, nuk pezullon kryeministrin, qeverin, kryeministrin si institucion. Gjykata, po individin, individin e korruptuar. Po se molla, po kush e vendos kryeministri, parlamenti apo prokurori more? E kupton ku po shkon mo? E ke deviju komplet shtetin e drejtës mo? Partia, po jo më... Dëgjoj një sekund, dëgjoj. Partia... Propozon, voton parlamenti, bla bla bla. Dhe kur pezullojt e zvënson. I ngrefet një prokurori, atje, si për kryetarin e bashkisë po ta them prap, edhe thot, e di çfarë thot, i them e kam shokun prokuror Shret Varaku. I them unë jam kryetari i partisë Se shika si i banalizon. Pa i prokurori vetëm kokër të burgut po veproj kështu. Dhe mua më teket nesër dhe... Ata ke synim ti të trullosësh, se s'po flet më tamam. Unë kam synim ti informoj. Jo, ti duke më lejuar mua ku e ke këtë prokuror? Ton ti trullosësh. Ku e ke këtë prokuror? Prokurorët e kos... Ashtu po e kërkon dhe po e stimulon ti. Pse? Ja ta them unë. Pra, nesër, unë i them Red Varaku që e kam shok që është prokuror, që jam kryetari i partije modeste, i them gjo... Me hipotetike. Jo, po ndodhe. Prit pra precedenti pra. Po kur ka ndodhur? Ma ka pak këtë kryetarin e bashkisë Tiranës që është Poli Hoxha, dhe mi bënja 2 letra dhe ma qo në arrest me burg. Po, letrat falsa? Jo letrat falsa, mu për pa akuz si që është doja... Tani unë kam bërgje, Ndryshe nga doja Balluku, thashore. Velia i pa akuz. Si ishte kur e qove në burg? Po është procedim më burg. Po që procedimo? Kape që njerëzit në burg pa edhe rrim burg ti sa të bërë në time to, jenë metro. Po ngelet, po si, ngelet duke mbrojtur të korruptuarit më burg se shturpi zotit. A e shef kjo është populizm. Po si është kjo është kjo është gjak. Jo, ne po dhe po tenton tani. Unë ja kam lexuar dosin po ka 14 akuza. Po tenton tani, 140 mund të ketë, po tenton tani me këtë që po thua, që pjesë të gjahut të aty në çakenjve në rrjetet sociale të mbësh dhe mua. Bëje, nuk më luqosh as për të. Po thelbi është propon. Vetëm prej Ulsi Manjës që e përgjojnë në zyrë. Ai Berlusconi ka pasur 10 akuza. Trumpin që e kënë kryes edhe është dënuar. 10 akuza. Kryetari i Bashkisë New Yorkut ka 10 akuza. Gjithë jashtë. Tek ne, hajde futu në burg, shohim mos gjejmë në një provë dhe pastaj shohim mos ashtu. E kupton? Kjo është propaganda. Okej. Jo. Kjo është propaganda, kjo është bazike më burg. E balanca o floger. Ore, e di për çfarë bëhet fjalë valla. Për 5 veta më, për 5 njerëzit që kanë patur në dorë pasuritë e Shqipërisë. Dëgjoj, ta bëjmë për këta bëhet fjalë. Dëgjoj deri në fund. Ta bënte me Ballukun, që ka akuzë sot që flasim, jam dakord. Pra, e ka akuzë. Është në akuzë. Veliaj për shembull, hetim para plak. Hetim para prak, por rrin burg ti ndërkohë që ne bëjmë hetim para prak. Nuk ka akuzë Balluku është në procedim penal. Është e pandehur, po dhe ai pandehur ishte kurumor më. Ishte nën hetim para prak. Juve ora akuza paraqitet në gjykatë valla. Dhe janë akuza para prak. Duke simuluar dhe duke mbajtur linjat populiste që mirë ju a bëni qenve, ne nuk kemi të duke ndërtuar shtetin e drejtës. Jemi të ndërtuar një shtet
thertore Po, pra po, për të kënaqur miletin duke ju dhënë ku janë parat pra. Ku janë parat? Prit një sekond. Po një 200 Parat e SPAK-ut mi e pak çfarë ka konfiskuar ai që ka bërë? Ja një 200.000 euro ja kapin në flagrant. 200.000 euro Erionit. Po 500.000 kishte i pastruese në tubat e ajrimit. Më flit ku janë 10 miliona dhe miliarde që edhe 2 vilat atje në qeret janë. Ore vilat, tani dëgjoj. Sa miliard kanë menaxhuar Almer? Mo lare më burr tani ta relativizosh se nuk ka detektor. Janë 400 milionë fonde inceneratorët. Ku janë parat më valla? Dëgjoj. Ore puna e SPAK-ut matet me para vlla. Ku i ke parat? Sa ke sekuestruar konfiskuar? 200 milion për 2024. Ç'a të krimit to? Politikës po flasim. Tani dëgjoj. Të politikës për krimin ja heq dhe unë kapelen. Po i ka të diskrediton njerëz me mesazhet e brekëve të grave edhe me brek 300 euro. Brek 300 euro. Do të flasim tamam. Po pra brek 300 euro. Tani dëgjoj një sekond. Mos talli me derën tani. Mbaj etikën se ja prish emisionin. Jo qoshja, jo menderja. Dëgjoj një sekond. Qoshja e Oxhakut është etik. Është stabilitet, dhe thash nuk më lëviz qoshja. Po, tani dëgjoj një sekond. Erion Velin. SPAK-u i çoi kërkesë gjykatës para prag. E aprovoi. Sa herë ka vajtur në gjykatë lart më burizë? Tani si do ta zgjidhim me këtë çështje? Ti e fillon thua një prokuror i teket. Ja ju tek prokurorit. Ja miratoi kjo gjykatë, ja miratoi apeli, ja miratoi 2 herë gjykata e lartë. Ka vajtur dhe në gjykatë kushtetuese e la brenda. Po çfarë po bëni më vëlla? Tani ku të vëmë neve? Tani ne duhet të them pra që